Jemi rikthyer drejt për së drejti në pjesën e dytë. Tashmë do të kemi lidhje të drejtë për drejtë avokatin e njohur Spartak Ngjela. Avokat, përshëndes. Përshëndetje. Faleminderit që jeni në Top Talk. Avokat, SPAK sot ka regjistruar procedimin penal për 21 janarin për vrasjen e Alex Nikës dhe plagosjen e të tjerëve, meqense të paktën dy nga vrasjet e ndodhura konsiderohen si të shqyrtuara. Çfarë do thotë që SPAK merë në dorë tashmë të qështjen e 21 janarit. Deri ku mund të shkojë? Po SPAK-u merë vetëm pushtetarët. Fakti që e ka marë SPAK-u, do të ketë akuzë për pushtetarët, Saliu e kompani, ministri, do më thënë, janë pushtetarë. Dhe akord jemi? Kurse ata tjeret i ka pas prokuroria dhe gjykata e zakonshme, se janë njërës zakonshme. Ky është ligji. Fakti që e ka marrë SPAK-u për të dhënë tamam gjykimin, dhe më thënë ka filluar për një nga 18 procesi penal. Të shikojmë që do ndodhi. Drejtësi e vonuar, drejtësi e mohuar, thuhet avokat, po sa e vlefshme është që 21 janari të zbardhet deri në fund dhe kush meriton të ndëshkohet deri në fund? Nuk, ajo drejtësi e vonuar, drejtësi e shpejtuar është komuniste. Drejtësi e zonjë ka provat. Dhe ligje ka lënë 3 vjetë. Do hetim 3 vjeçarë. Ndryshe, pëse do gënjente ligji? Në kuptua? E kuptua, avokat? Ata thoshin këshu. Jo, derisa janë tre akuzat, dua vetëm të tisem tre akuzat për të kryuar një ide pak më... Një ide. Ndoshta në atë shonë një loj vlerësim se deri ku mund shkohet. Procedim penal për vrasje në rethana cilësuese, është e para. Shpërdorim dhe tyre dhe kryerje veprimeve që pengojnë zbulimin e të vërtetës janë dy të tjera. Pra shpërdorimi dhe tyres dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Me këdo mi lidhja, si akuza? Me Saliun, me Saliun. Se unë e di unë me Berishën. Pse? Sepse hoqi server ataj. Fqiu serverat i shkatroj, hoqi gjithë provat, që kishtë në zyrë në ti, por latinët e mëdhej kanë thënë që ignorant janë honest argumentum. Nuk e dinte që ato, që të gjitha, nuk është argument. Që të gjitha ato shkojnë dhe depozitojnë në Kaliforni. Atje është qendra kryesore e të gjithë sistemit që drejtohet nga USA, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje vajtë një gjetën, më thanë mua ata, dhe të shikoni Saliu në kanë, është i registruar me Kalashnikov në dorë, me zia ka neq nga dora. Pse? Të jemi realistani, nuk e me ndonë të Saliu se mund të ndodhe një gjetë atilë. Dhe e humbi ekulibrin. E më kërëmi, pas e mbajtë në ta, nuk e bëri atë, që bëri, parë. Por ato të gjithë, e gjitha jo akuzë, se pas asaj që më thatë ju, që ledzuat ju, është vetëm për kryeministrin. A i ka shpërdorim dhe tyre, a i ka ato, pa. Do shkojë deri këtu. A i ka falsifikim. E kuptoj. Pa. Avokat, duat në alimin një tjetër qështje, do shkojmë se si do eci procesi i hetimit nga SPAK-u për 21 janarin, ndërkohë që Kreun e SPAK, Altin Dumanin, në dje kemi parë në parlament 4 ora dhazi duke raportuar dhe duke përgjyre dhe pyetje së deputetve. Është konsideruar një seancë jo normale në fakt, nga mënyra se si deputetet e trajtuan Kreun e SPAK, Altin Dumanin. Për të patu një panoram pak më të qartë, shojmë së bashku një kronik të përgatitur nga gazetarin Muhamet Veliu. Dhe këthejemi. Deputetet e opozitës për më shumë se 4 orë sulmuan Kreun e SPAK Altin Dumani për vendosje në rreth shtëpie të Sali Berishës. Shumica socialiste asë mbështeti dhe asë sulmua Altin Dumanin në nëzjarin opozitarve përveç disa ndërhyrjeve të nënkryetarës u kuvëndit Ermon Ela Felaj. Qëndrime tuaja që për mua janë antiligjore, antidemokratike, ndaj Zotit Berisha. Dhe pyetesh konkrete,
mbi cilin bazë Zoti Berisha vazhdon të mbahet izoluar. Dhe nëse kjo është drejtësia e re dhe lufta kundër korrupsionit, vlerësimin po e merrni jo nga ne, siç shprehen rëndom nga deklaratat tona politike, por po e merrni nga brenda sistemit. Në mendimin tim personal, Berisha i plotëson të gjitha këto kritere për të konsideruar i burgosur politik. Pyetja ime është për ju personalisht, ju vetë si qytetar, si intelektual, si një prokuror me karrierë të gjatë, si e konsideroni Zotin Berisha? E konsideroni tani që i përmbush kriteret për të përcaktuar, për të nominuar si i burgosur politik? Kreu prokurori speciale pyetjeve për Berishën, inceneratorët apo çështjet e tjera nuk ju përgjigj duke ruajtur sekretin hetimor. Në seancën me pyetje përgjigje, Zoti Dumani pati momente të humbjes së qetësisë, duke debatuar me deputetët e opozitës, artikuloi fjalët krim intelektual, një term i panjohur në gjuhën juridike, dhe kjo i shërbeu Edi Palokës për ta ironizuar. Krimet e natyrës korruptive janë krimet më të vështira për tu hetuar dhe krimet në detyrë, sepse është një krim intelektual dhe intelektuali para se të bëj krimin, përpiqet si do fshehë edhe gjurmët e krimit. E para nuk lejohet të flasim për çështje konkrete dhe e dyta janë çështje hetimi. Pa hajde bëj kërkesën për informacion, do marrësh të gjithën, zotë Noka. Pyetjet që ju bëni, zotë deputet, janë pyetje që kanë bënë gjitha me hetimin. Paraprak të çështjeve. Dhe gjithë këtyre pyetjeve ju jep përgjigje hetimi. Unë jam drejtues i procesit posaçëm, kam marrë këtu për të raportuar për veprimtarinë e vitit 2023. Drejtoi një institucion kushtetues pavarur që meriton respekt për punën që bën. Patjetër kritikat janë të mirëpritura, por që të hedhësh akuza dhe të fyesh prokuror, të cilët janë angazhuar me mishë me shpirt në hetimin e çështjeve, patjetër detyrën kryen, nuk bëjnë shkencë, por kjo është e papranueshme. Tani, ç'të thuash, mirë, shqyu që erdhi kjo ditë, kur të arrestosh një ish-ministër, një ish-kryeministër, gjyqtar, prokuror apo deputet, nuk e bërë asgjë. Apo është zëvës kryeministër? A janë bërë gabime? U mund them po, ka gjëra që mund ishin bërë më mirë, patjetër. Edhe unë si drejtues, patjetër mund kisha performuar më mirë. Ka vend. Që nuk pyetet për çështje konkrete dhe pyetet për raportimin që lidhet me vitin 2023. Ju lutem. Dhe ju lezoni kur keni bërë ju hetime personale dhe përfundimet po ja tregoni prokurorit. Ulu në vend, lutem. Ulu. Doli kundër këtij skenari ish kryeministri socialist Pandeli Majko. Ta zotri jam fjalë, nuk është varësi jon. Është vetingu jon. Dhe nuk keni të drejtë t'i bëni pyetje sikur është varësi juaj. Kaq. Avokat. Si duket kjo lloj sjellje ndaj drejtuesit të SPAK dje në parlament? Qëndrimin e ke antiligjor, jo demokratik, po mban në mënyrë politike të përgosur Berishën. I dëgjova, lem të shpjegohem. Janë ignorant. Merë një parlament të vëndeve demokratike në përëndim. Dhe shikoni sa jurist dhe avokat janë deputet. 95%. Merë një këta tanët. Mësusë, këtë njerës që i kanë fituar votat, nuk disë që i kanë fituar votat, dhe kanë në parlament dhe flasin bullalëqe. Ajo folje profesionalisht, për kujtë i fliste. Këta, po të shikojnë të huajtë, që kanë profesion, kuptojmë se diplomatët janë shumica juristë, dhe thonë që këta nuk kanë parti. Si mund frio dhe shtu? A i ishtë në akuzë, zonjë. Kur jenë në akuzë, mba një mund, ja u kam thënë 10, do t'ja them dhe një herë, je prezumohesh i pafajshëm. Po do vesh në një gjukatë. Mere pafajsin në gjukatë. Në ziri provat në gjukatë. Që punë këti me akuzën? Akuzë është akuzë. Akuzë dhe mund gaboj, mund gënjej, punë e saj. Ti duhet i provosh në gjukat që ajo gënjen. Jo do t'ja provosh asaj që ti gënjen. E kuptoni ku jemi, pse? Nuk jam për shtetin këta zonjë. Do vi koha që në Shqipëria të drejtohet nga jurist, avokat dhe intelektual të neve të lartë, pedagog të jurisprudences në Universitetin e Tiranës. Kur të vi kjo, do t'a keni më letë dhe ju si gazetarë. Tani këta janë.